Ajo s'foli, ani moj nonë, tha, ani, tha, po kur t'i krysh ato, tha, mu s'un m'gjon. Cilën e ruan kështu, ndonjë kujtim që e ruan më për zemër edhe e mban për veti? Oh, Apo ka shumë? Bes, gjatë karrierës tem, kum lanë shumë sene, jo që kum lanë, po ndoshta më kanë shku që ashtu pa i pa, e pa u marrë me to, e pa, se nuk mund është dy gjana për një herë më konë. Sidomos te fëmijët kur janë konë të vogël, e kum lanë nanën, ajo mi ka rritë, thuja se ma shumë. Mirë po, njeri kur është ma i ri, nuk i mendon gjanat si kur të vjen një kohë pak ma, vjet më shumë. Po, ma shumë. Edhe po mendon që gjithmonë ki mu konë qatë shkallë që aty, edhe nuk ka me ndryshu kur gjo. Veç një fjallë e nanës pengë kam edhe nuk ka që se s'jam mundu me ja plotësu, mirë po, kur sa i ki prind, doket që gjithmonë kemi pas. Kur si ki, mandej i të kujtohen gjanat, edhe më pa thonë një herë, tha hajde me nejt, thash po, vi, thash po, ka me shku qëtu, e, ka me shku qëtu, e, ka me shku, po ja njej unë e krejt ku kisha terminet e mia, koncertet, Koncertet. po. Ajo s'foli, ani moj nonë, tha, ani, tha, po kur t'i krysh ato, tha, mu s'un m'gjon. Edhe e vërtet që ajo. Ja mundu boll me shku e me pa, po prap se prap, gjithmonë peleshe veten faj, pse si lash do gjona keq, edhe me shku me pa.